që ke diamant që do pengstara 17 milion e i ko hak vet që ke. A e din kur është një avokat të rajt? Kur? Në momentin që i livrit buzët. Hajde të rinë zera se do me linë për një me një bebe. O, a mira di? Pas kutaj. A këtë rovë, valdoqo. A mone me të një feja, mana, jo. E puna o në testin e inteligencës. Inteligencës? Po, dhe. O më dollë 25 për një qembe. O, bravo, Ljosh, 25, bravo! Te më në nëzija që të be... Një minut, prit, edhe tash të dela jo, edhe ti më sërë. Jo, dhe vetë, dhe të kënë. Dhe vetë, ma, dhe vetë. Edhe diamantin e mërën me vetë, jo, qërë. Që se mjabë ti mu informata, vijën e i marë vetë. Halo, pi lungit jemi, që kem gjithë lëngë, halo të lungit jemi. A ti këtë nëjës 5 mujnë mi me jashtu vete. O njërës, e ka ndodhë diçka deep shit. Lilo? Sa ka ke rritë? Lësha me në rende për ta. Ne prekujdesemi për lëtin tuaj. Edhe ik keme. Bjen të bani, mojna bjen të bani. Më duket se kërkojnë 500.000 euro. Ju lutem, më shpëtoni jetën. Kako? Ta që kemi skenët që duhet më ta më qilë gojnë. Po, ani kujda se po mi flikë bëzë më rrëna i ko. Hej! O të qërë! Veç një qeve dë vojlë me bojnë mija bo qikës. O pasha rrëna rrëna e dojve veç në dorëve të jabe. Të mes, oj qiqe! Se nga mirë, nga mëzët e pëmdo kësë jetu e ti më kënë jetë të vojlën. Nga qërëm nësi, nësi qërëm kur të vojlë. Mos më nëzirë bishën! Ardak, ka pëthër edhe njerë adin t'i kalëzaj që është duhet me folën kësi gjendje, kur është në gjendje ekonomike, rronë, me kësi gjendje folët ndryshë, tërë. Folë ma shpejtë. Gjallash. Merë mrama, a ka do një mirë dita, mirë se venja, mirë se ju gjetë ma. Qeshini ju andena, po keni punëve. Viktima, po ka be, a krizbe, kriz, në tanon, kriz botërorë, o ti gjallë. Që për që ketë për të thëmë, që, hepe i kjerët, hajde të kënë dena, bile, në mujnë mbi edhe... Po ja, ja hekë me naftë, mërë pëse jo. Ti paguj margjimës që ka i ki i kretë atë, hajde këtu ulmi fulmi si gjenë atë, dhe qërë u prishme, sot bota nuk pi full kush i kërkujt. Aden, ma mirë është hajde me arë me full, mu marë vesh, si gjenë, si dhe vetë, që janë me për dë një problemat, dhe... Me sërbini isha marë vesh, ma mirë se me qëketë. A, babalaka, duhet me ditë që jem të pas punë me një kriminell. Kriminell profesional, asi që vëranë, apo kuptonë, qip, të rahatonë më njerë. Ku për të mërë te? Po ma mërë menë, ja, bëdurë. Këshyre, këna do këtë rullam, po që qëtu fërti këfellë të është ka drejtë, lema një mu punë në negociata, se ashtu kështu jem specialist në të punë. Gjithë në pazarë, kërë këmë shku i këmë marë specat me përgjys me qmem, se që ashtu jem mëne, jem i me marum qështu. Hajtë be, hajtë takë shumë, hajtë, nëse. Halo. Avokati këtu, nga mirë ti majmonë, nga mirë që apë të thëmë. Qikën moj e sensë të nga vy folë të koftë, edhe paret kur me sy s'kimi pa, se që si qika kena sa të dushë, të nge ki. Që shto kryet puna? Vetë sa s'ka thjerë, që tash? A ju thash? Alo? Përshëndetje, ju thrasim nga Prishtina Tiket. Keni bërë një rezervim për të hanën për Berlin? Po e sakt, veç pak. Alo, po të hanën. Qysh ben 12 është, a? Okej.
Babalaka, ju e dini që unë jam rritë në rrugë, apetin? Tuk life, tuk lajdaje, dhe jeta më ka balafaqu me plot njerë si ky, adin? Edhe që përdu me thono që jepja një paret, jepja një paret, paguja një. Se mija, loqë ka jem, nuk e meriton një sen, o shumë e brisht, për më lëndu mija. Edhe unë, që gëroni, unë sakrifikoj, babalaka. E jap, mija paret, paret mija. Veç për mija në bajkësa. O, Bilbil! Halo! Recepcion një ordoni. Ajo, na falni, është shumë bon për ushqim. Sa i harri është? He? Mos e qita, bebe. Ajo, kujdeset Spitali United. He? Faleminderit. Alla. Alla. Ti shtu, ngutësh me gërat mërtume, ha? Plus shtatë zanë, po ti koke pizme! Ka të të një dhëndje! Nga usha pëthëm, ku me ta gjithë dhëmën, ku me ardhë me qëtimi ongërë, se pon deri sa të shku moj shpërdhesh, apë ndinjë! Po ti idiot me koke me, pizme koke me! Ka të një dhëndje! Ka të! O, ku me të bimë, ku me të njështë! Ka të me cilë në dhëmë është! O, zëti ma! Shakime? Shaki? Kështë ka shkru këtë, këtë janë këto? Qëma parë dhe njënë? Shfar shkrimi, shfar emocione për jetova me ty faqe. Mi belë që ati parë dhe shkoj, po. Këtë janë këto? Të bijet. Tuat? Ti ke shkru që to, ha? Po, ma alasi këmë për fondokje. Gjallnik, ti po aske shumë talent. Talent kom dhe po, e kom dërpreja se s'po ma damo, s'po muj. Jo, duhesh me vazhdu. Po, njeri vazhdojnë, ma, kur ka be fitim dishka, kur fiton do një pare, pa pare, shka me vazhduve? Me qësi shkrimi, me qësi libri, e kisha përkësy me njëherë në anglisht, në gjermanisht, italisht, frangisht, ndoshta edhe indonezisht. S'po di. Apo ma len mund dorë? Po qysh me stalatin dorë, ti talon dorë. Gjallnik. No. Ndo këtë dashurova në ty. Njerës, unë jëmë gati me dhe unë një jetën temë për mi janë loqën temë. Këtë sen po besoj që e din jo. E që unë nuk pëdesha. Gjem. E di bemo se nuk është të jardhera mirë. Po shë zotin jone. Po ti gjallë. Po thë nuk është të jardhera mirë të gjithë. Së përjan di mirë e rënë kësaj. Po të thashme në që jone. Po punës jem të thonë. E, pra ta së disë me me të garantuvesh. Parës. Lelën. Parës. Lelën.
Parët. Mi janë. Parët. Hjelur me nuk, në që ti ki janë. Nga të gjallë. Që të njërë lillën të qëtë kërit, t'ja këshirë mi kaqepen, të këshirë mi mësi ka rotë një plomë, mësi ke putish kaqikës. O, pur jam! Mëja! Merë të koka, pishperek, ka përkohere në qaparet. Më njërë. Shumë ka marrë mali me të parën. Para mëna e për 2-3 orë sa s'të këmë pas sytë më kanë qërru. Mu njëjtë, a mija, po mënoj, a kënë këmë dhjimë. Qire mëne, une ja parët me pështu që kja shkan atin gjithet me këta folë, ven që me arme më qafë mua. Tepër, unë ka marrë mali. Në stop të minu për tyre. Pra dhe, kalzaj atin anë denat që ketë sendet zblen me pare. E vërtit, qas bljet me pak pare, bljet me ma shumë pare. A e din qëpar filmi këm gjiru. Kejt bej unë kall, o do ashtë mi thirë zjarë fiksat me mshymë se e këm kall krejt. Really, zjarë edhe... fiksat? Po. Kotele. Oj, loq, kë shoku ja te për shumë më ka respekt. A, ju, a, mija, shoko. Hajde shkoj, hajde shkoj. Hajde shkoj, hajde shkoj. Hajde shkoj, hajde shkoj. Hajde shkoj, hajde shkoj. Hajde shkoj, Vazhdo. Hala. Me që të fjalli i thurë në maj. Ok, tri. E me mira, vjetë me mira shekuj. Gjithu anë zemrën ti me kime vdekur. Më falë më t'lut nga po, nuk po më pëlqen. Po t'inglon shumë patetike, klishe. Se ki gjetë se unë sot dishka jam, pa disponim. Oh, artisti jam, kështu e keni jo artistat. Një dit keq, ditën tjetër keq, ditën tjetër haljama keq. E kështu vetë vetë dishka, nëse ka sukses libri, a fiton shumë para? Paj, më varet, për shambull nëse do në del dhe jashtë, mundot me embri milionin. Milionin? Milionat. Milionat? Unë azë, mojë në azë e artë. Gjithë më të imë mbete, një kujtim e zjartë. Qëto e kom një dika? Ja, me që shki pas me një, unë për ty ishte e që ndisa në mendjen time. Hello. Suzana, ti e që jeli i katër për mu. Ti e shiu që vjen dhe më bën qullë. Në gjumë rash, në ndër të fash, në këmbë ngrita, su zëra vërtita. Po në shëtë t'i fush. Ta kom do një takim me redaktorin për nesë. Që kështaj? Ure të artistave. Po ti nuk mund me kuptu këto së forët artistave. O, nuk i kuptoju. Gjeniju. Alo? Arka thana? Qa po bëni ju? Ej, a po du me porusit një banes duplex, triplex? Ej, sot e vijem arë, edhe për pare s'ka problem se e pagu i krejt. Aj, qao. Uff! Ej, bro, reki shumë i forta,
Suta, a ka mundësi më mam shtilë se përdu me marrë me veti? Hade, exhaust. Thanks, bro. Hi, a përbësoj që s'ka nevoj me pagu me rata se e pagu i cash, se unë cash rules everything around me. Cream, get money, dollar dollar bill, ja, dollar dollar bill, ja. Mradita, me radim fali që pjo pekoj, a mujtë da mu honë që fali me ndërët? Në fakt, kështu e prit. Një shoqe, a bu? Se kje, mira me prit, shoqen, mira me dalë, se kjo bukëri me ndejt vetë vetë jo, mujtët edhe me vrasull di kështi. Se edhe mirë që po dalë pi punës, se të në ditën atë i krit në kompjoter jo, me kimika, me sëndë, me po të blokon, me po ta qëtë sklop, ka pe lip, ka njëherë me livrejt njëre. Po, vala. Një va që i kështë pas një problem, pra? Kështë problem, be? Pa probleme bësha e të folen. Ju mërë e problemet i këmë krekte në herët, që është në merej në hershme si këta shkrimtartë. Une, me thëmë drejten, e këmë krinë në semimaturë, që kanë preformuar rrugës gjate që hecen me qika. Që atë i këmë, që shtetë ishe, që këmë problem. Problemi më të malë të titë këmë. Dhe me thonë, edhe një farë harte më ka prish, s'po di ku me pikat atë që vetë me shku me dhe një klim trapikale, adin që më konë me të prevlu e zhegi, edhe me t'hjen frima pak që pridon më konën, vesh një fletë kokosit me majtë me hecë. Sprat të legën, babalak! E, si shë normal t'ja, njëri, e, gjeni ishe, gjeni, jo gjeni, po legendë ishe, unë ku menu që... A, sorry, zonjush se erda si parashutis në qysh. A, Roni? O, prince, o, presli, ku, e këmë redoren. Okej, a, sorry, ma bet, babalak, unë erdave që më t'i dhonë do komplimente edhe me shku, hëdin? Që? Kur? Shka? Ta. Që shaket të thuj? Për? Për shka, te fulle, te e thav, shaket të dhonë. Për? Për mu? Komplimente? Pa. Po. Shka? Tash. Po thuj. Hëngjë. Okej, babalak, unë kështu prej natyrës abden njëm tip që s'jap komplimente, abden? Pa? Po, në këtë rast, dyqysh, po mdel prej qituhit, abden? Pa? Edhe po ta thamë, mësë jo mi sinqert. Pa? Babalak, je tipi ma zutni që kom taku në herë, abden? Falemende. Ti je tip, do më thonë, paramenoj, që këtë tipi i ka dhonë 10 milioni euro pa menu asë një herë. Jo një herë, asë një gjusë herë i pa menu, veç i ka dhonë, do më thonë. Edhe për qëto, i ka dhonë, ati për çka? Po me pështu mian, e për që ato, ma ka fitu zamrën. E ka fitu zamrën, ta! Sa i ka dhonën? 10 milion. 10 milion euro, kesh i ka dhonën? Kesh. I ka pas ka gjenë që i apin. Ma kesh. Ka, ka, atë është atë me dhonë gjithë, vesh minje atë lollet njëre me pa uzatë të me bo, ti be bo, ha? Impresionuese. Sa? Ja! Mire, moj, ju dhe se dhe në shama kreasorja, ju se dhe në që, që ato pare që e këna luna tina, ato pare e ngunë në falcë. Paret? Pa! Për një me? Jo, falcë, paret, për dhëmja këmë luna falcë, për një me falcë. Aba, a di zaj, që shte anës, kur ka shku të shpijen e zaj, kur i ka që, a, shak kësha të shmi a pafterën, kur i ka qëllë pare që... A, mu po mdu të më shku se... A, në, hëti, kërite punën atë në aspektin moral e shkencuar. Kore ka qilë edhe njere parët ka litë pëmjeve. A ti po do të gjinja më hunqë, pi gjatës me të kalzu, farë presone jëmë, se s'më mbesën ti më... O, ti, qëni, nga, se hera dita e të re që jëmë du të po, sot, po s'më më qëllon me tima, të dhash pak më herë që te? Qërë, që më s'pa të qëllon se marake kimi bëjt atë tima atë na për të gjeja pak, që qërë nalë të gjeja atë? Qëni, a përna lira salën të lutë nëse përna pengën? Po më regjëshat që është dhe mënerin... Mira mo, pësës përna lishon të i Kosovën ketë me ikë për këti vendet? Ma të sa? Gjave, zemë! Po je, dhe... Që sa s'të kom pa? Të kam mërë mali pak pa? Shumë! Pa, pa, qa shto e kam për muje, shame po, që është një kumë që lupe që si, shame po. Unë falni, kështë i dashur jem Gjave, kështë Zuqo. A, më vjen mirë që u mirë pam, faliminderës. Më të, mos për të pengon dhe një kushë, dhe një shoqëria, dhe një ajera, dhe një senda. Jo, bre, se dhe ashtu, këtu u qu, shefe. Që shlove, shefe? A kjo është taj shefe që të ishe bon pipi më pola? Që kja? Që kja shefe që pipi më pola? Draftin e lezova. Muj me thonë që kom betë pa fjallë. Inspirimi? Çka inspirim? Poezia.
Ah, këse, ke shtupi qashve, ishti në do kikinika me pjek. A thash, hajtë shkëruj diçka. Edhe si person është unik, a? Shumë unik. Ma dje pash pak Victor Hugo, Jean-Jacques Rousseau, Jacqueline Passepartout. Exactement. A po? Po, a po. Ketë ka pa. Jo, që ishë njëri ba, e një mira. Struktura. Qëka me ndoni për strukturën? Struktura. Fenomenal. Me sa pash, nuk do të kemë shumë punë. Po qëfar ndërtimit fjalive? Qëfar përdorimit krahasimeve? Hiperbolës? Metaforës? Libri ishte par excellence. Shka me bota shumë këta? Dëgjo. Ti ke kohë dhe javën tjetër me përfundu komplet librin. Unë tash për këtë draft, muj me ti nënshkru 30.000 euro. Do shta... 50.000 s'ka të dorën. Se po mduhet dhe me thirë këtë kameleonin, ka me mandrejsh verande. Se po mduhet për me shkrujt. Po, me, është e kuptushme, sepse komfori duhet, komfori sjell inspirimin, inspirimin sjell shkrimin. Atëherë, 50.000 euro? Tjerat, kur të kryin librin? Plus 50% të fitimit për çdo libër të shitur. Ku më gjetën këto? Kon. Këto me instalimin. Inspirimin e kishte fjallën. Humor artistik kontemporan. Zemër, ti e që të qajin, ne i sielim kikiriqet, dhe ti vetëm shkruan. Pa, jemi d'akord? Oh, mirë se erdhe o shpirt. Mirë se gjeta. Si t'kam? Mirë, qështë t'kam ty? Shumë mirë! Bravo, Naim! Po friksohem pak. Pse? Se po ndihem shumë mirë, vëndaj. Po qashtë të duhet mu një, Naim! Okej. Ej, falemderit shumë që erdhe. Zot, sa mirë që ekziston, ej! Po, mos me ekzistu ti, s'kisha ekzistu asone. Qka kish kryt tash? Këto është një problem. Qfar problemi tash, Naim? Po, është një problem se çuditërisht, shkrimet po shkojnë shumë mirë. Po, qash të duhet me shku, Naim? Shpia botuse po na pret. Oh. Një produksion ka kontaktu. Mos. Librin tonë po dojnë me bo film metrajit gjatë. Gjithë qka po shkojnë mirë. Po, kjo është problemi. Apo kupton, gjithçka mirë, në fund mund me m'dalë keq. Naj, ti je vetë krijimtaria. Ti je ajtë që e bënd të mundur krijt kitë sen që pëndërtojna. S'ka asë një problem, lirisht flej dof. A jo, nuk uzaj, mund e muftov. Mos flej dof. Okej, falënderit. Ej, jes i shpirt. Qka kish krujtash? Shkrimet. Tash! Unë e qona ati në duanë në Sabale i Marqel, sa shkaja regjistrej qikës autoshkollën ati migrë raketave për hoan, ti më kalzen muja jo antena, jo këndena.
O, te mai zbori, këshiri ndres që punte tu ashe më për tokin në për gjate më zmet, anina, vak që më shatu ka tek mëre kjo honë, mai zbori. Hej, kone ke veti mi aligjestru, am të shkollën për honë. Shërë mëra kone ke vet, me talon ti qikën dorë posh, shkon qikën me behonën a jet, shka i të folën. Kush më rejt me behonën, hej, ma mëre se ti mai zbori të shme vet mu, tani me bojtë të shme vet ti. Mëre honë e do njëm vetën e për që ketë qikë, be. One, tonëm tonë, be. Hajia manet, na kalon mujem u vet për që ketë qikë, shka i të folën. One, nga e vetën si tu dit me thonë qeverzen, vet honën, honë e dënë, me honë, pe honës. E guaj, pa të edhe, o si gjalli, për që ke qik, ti me talon dorë, ti përsh, për që ke qik, për mu marrë për që ti e njështë, në zërë, për që ke marrë marrë mu për që ke pishberi, këtë të të kisha rësut, të kisha rësut, hej, apo noni, që në një shkën e nonës pjep një zërë mas pari, a e din që jëmë gru e martume, unë e vetë vendosi për i fatin e jetës tem, qëre me burë këmardhë këto, kush jeni ju mas pari, ha? Mia, ka dale bre loqk, easy, calm down. Këta jon babalaka tanë. Ku po shkrun që jon babalaka të mi? Hajde, ku po shkrun, ha? Shkrun. Hajde, jasht, jasht po tëm, jasht me një herë. Jeni mësu ju, grate juja, mi u lo kont atë, mi au pi jujen, he? Jasht, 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 jasht. Wow, Mia. Kur s't pas na pa qështu, a? Dyqysh, a si Drakule që qëtë zjarin për mes gojës. Kur ta lidhi shë plakë edhe ty, qyrat ti lipiti për zidi. Apo del edhe ti jash me një herë? Për një me kjo? Për një me kom! Mia! Qumër e dil jash! Mishë përdu me di, a e ki për një me jo? Ajde mërë e dil jash për të. A e ki për një me? Për shumë për një me! Mia! Hop atje! Hop! Kujtoh për herë të fundit, ku i ke lanë? O, zot i mazit, kujtoh, nuk mund kujtoh, ma kupton. I kisha këtu, i ishin qantë, tash nuk janë qantë, a kupton, nuk janë qantë. Nuk janë qantë, o, zot i mazit, tash, tash, e tash, o, zot i mazit, ka ime. Tash i kom një takim, kur ti gjenë, ja i mëronë. Okej. Ua, pasti. Urë, nani. A jeve ti shkrimtari? Po, si mund t'ju ndihmoj? Unë është atë kime shkru këtë librën sa ma shpejt. He, ce, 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 fuj. Vetëm pak, vetëm pak. Nga e dini zëtëri ju që unë librin, ha? Po, unë me të kom vjetë, asë në unë të kom gjetë. Po, du mu me kry, me shkru du o shkejtë, se du mu me shite, tonë edhe ty. Edhe ty ta lagi pak. O, zëti, o. Vepra ime nuk e përfundaj data, kuptan? Nuk e përfundaj datë. Ure ma ti shkruje, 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 shkruje. Okej, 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 po... A kuptan, nuk di nga tja filaj. Nuk e di ku e kam janë dhe nuk di ku tja filaj. Ure, veç shkruje, kur që bëshë, veç shkruje. Do mirë, qëtësohë, qëtësohë, vetëm pak. Që u bëshë, qëtësohë, mas lute, Po e këshyri pa këto nistin. A, këtë që ti veç është bërë, për ku i hënë do njëm vetë, pe hënës tëne, haqë i amanet. Hënës tëne. Nësa? Ta shë unë jam unë njën. Apo në hënë? Kush në një shkën e nonës po? Kuku edhe t'ja putrejena. E disha që... Wow, Mia. Kur s't pas në po qështu, a ti qështë më doke? A si Drakule që qëtë flakë për goja, a dhe një haa.
Ai, poște, nu ți-e nu e că bază tu chești. Opa, poți.